Faleminderit kryetare. Të dashur kolegë të opozitës, kërkuat një komision me një afat të caktuar për të hetuar. Uadham. Kur afati erdhi fundi, kërkuat shtyrje të afatit të hetimit. Uadham. Kur edhe ky afat erdhi drejt fundit, ju lutem jo nga vendit ta përfundoj zotin e të rishtyrjes. Ju lutem, sa afati të hetimit. Ju folët, ju dëgjuan, ju lutem. Edhe këtë uadham. Kërkuat që në krye të erës dëshmitarin tuaj kryesor Ilir Beqajn, duke qenë që është njeriu që ka informacionin më shterus dhe më të detajuar për koncesionet, për shkak të funksionit të tij në detyrë. Edhe këtë uadham. Po kur nga dita në ditë, nga ajo çka morët dhe çka dhatë në atë komision, kuptuat se ishi duke u zhytur thjesht në një dështim spektakolar. Në procedurë, zoti Metaj. Menduat se dëshmia e Ilir Beqajt do të ishte shumë e rrezikshme për ju, prandaj vendosët që ajo do të bëhej, por jo duke përdorur të gjitha shisat. Do me thënë, ne duhet të përdonim vetëm shisën e dëgjimit dhe jo të shikimit. Zoti Metaj, për procedurën, lutem. Po, për procedurën, jam duke folur, më lind mbaroj, lutem. Jam duke thënë që sigurisht zoti na e ka dhënë disa shisa për t'i përdorur në mënyrë që të kemi një gjykim sa më të drejtë në perceptimin për cilin kemi nevojë. Kështu që dhe dëshmia e zotit Beqaj do të ishte mjaft e vleshme për të gjykuar në të gjitha shisat që zoti na ka falur. Po ju kërkuat që shisa e shikimit duhet eliminuar dhe pikërisht nëpërmjet saj PowerPoint duhet të shpallej non grata. Kuptohet që gjua vetë ku dhëm të mballa. Tek e fundit ju keni treguar dhe me vepra që nuk i përdoni të gjitha shisat kur gjykoni dhe menduat se atill duhet të ishte situata në komisionin e timit. Prandaj jeni aty ku jeni, prandaj jeni aq sa jeni, prandaj thoni dhe bëni çka kuptoni, se aq kuptoni. Kur kuptuat që edhe dëshmia e Ilir Beqajt, qoftë edhe pa PowerPoint non grata, do të ishte vula e markës së dështimit në komisionin dhe qëllimin tuaj të erdhë për atë komision e timor, vendosë të ndryshoni strategji dhe të thirnit të kërkonit pranin e Edi Ramës në atë komision. Sigurisht që as Edi Rama nuk e donit për dëshmitar aty. Ju kishit nevoj për një alibi, për të zvaritur akoa më shumë punën e komisionit në mënyrë që të aronit edhe vetë për qaj ishit mbledhur aty. Ju e donit pranin e Edi Ramës si një trofe për t'ja treguar ati Macbethit majtë pengjeres dhe për t'i thënë shkëlqesi, na falë. Vërtet dështuam, po kaq mundëm, bëm çka deshëm, çka kërkuam, i bëm të gjitha për ju, por kjo ishte ajo që arritëm. I vetmi sugjerim që kam për ju është pickoni veten zotrinj. Në komisionin e timor të shëndetësisë arritët dështimin spektakolar të radhës, po mbaoni fort. Nuk keni parë gjë akoma. Dështimet të tjera spektakolare u presin. Zoti Mziu, keni kërkuar fjalën. Për procedurë. Për procedurë jam, si dhe kolegë tjerë. U deshën... Mirë, vazhdojnë ky debat sa i përket asaj çfarë ka ndodhur një natë më parë ose në orë të parë të mëngjesit sot pasi kishte kaluar mesnata në komisionin hetimor për shëndetësinë ku deputet të Partisë Demokratike thonë se janë kërcënuar nga Ilir Beqaj në ambientet e komisionit, janë pamjet që po shikoni në këto momente në ekran. Për këtë po debatohet në nisje të sesionit të parlamentit, por duket se ka edhe një reagim nga ana e vetë Ilir Beqajt përmes avokatit të ti, ku ka reaguar rreth asaj çfarë ka ndodhur një natë më parë. Në reagimin e ti, Ilir Beqaj thekson se prej marsit të 2024-s, kur është miratuar ngritja e Komisionit Hetimor Parlamentar për koncesionin në shëndetësi nga deputetët nismotar, janë përballur me akuza fyerje si ajdut kriminale të tjerë. Kam pritur në heshtje ditën e përballjes në komision. Ditën e martë janë paraqitur në orën 10 dhe
Deri në orën 19:30 janë penguar të jap dëshmin. Është penguar të flasë edhe avokati. Ditën e mërkurë janë paraqitur në orën 10:30 sipas njoftimit dhe kanë pritur deri në orën 1:40 të ditës së enjte. Dhe në mbledhjen e këtyre dy ditëve që janë publike me zë dhe figurë janë përballur me akuza, tallje e fyerje nga Vokshi, Zhupa, Koreshi dhe Hoti. Në atë orë të natës, duke qëndruar pranë sallës së mbledhjeve në pritje për të dëshmuar dhe duke ndjekur punimet e komisionit, kanë dëgjuar deputetën Zhupa që sikur unë të isha send kërkonte që me që kishte kaluar ora 24 datës 13 të kthehesha në qeli, pasi sipas saj kjo ishte leja e dhënë nga drejtoria e burgjeve. Sipas kodit të procedurës penale dhe për një të paraburgosur në rast marrje në pyetje apo procesi gjyqësor, qëndrimi nuk varet nga orari i lejes për kohë zgjatja seancës përkatëse. Kam hyrë në sallën e mbledhjes vetëm një hap nga dera dhe kam shprehur haptazi revoltën time për talljen deri në kufin të torturës që bëhej prej më shumë se 14 orësh. Nuk kam kërcënuar apo fyer askënd. I kam treguar i revoltuar deputetës Zhupa se jam aty në pritje prej orës 10:30, e nëse jam i paraburgosur nuk pranoj të më fyen dhe të më marrin në përkëmb. Këtë e refuzoj, e kundërshtoj dhe do të vazhdoj ta kundërshtoj. Në 8 muaj hetime të komisionit, të gjithë dëshmitarët kanë provuar që dy koncesionet, objektet timi janë histori suksesi. Dështimi politik deputet të opozitës nuk ja lejoj ta përcjellin në nëpërkëmbjen e dinjitetit tim. Është ky reagimi i bërë nga Ilir Beqaj pas akuzave të bëra një ditë më parë nga deputet të Partisë Demokratike, të cilët thonë se janë kërcënuar nga Ilir Beqaj, ndërkohë që edhe gjatë ditës së sotme në seancën plenare, siç po e ndiqni, debatet janë fokusuar pikrisht tek përballja në këtë komision, të cilit i ka përfunduar gjatë ditës së djeshme edhe mandati dhe nuk është pranuar në konferencën e kryetarëve zgjatja e këtij mandati. Do t'ju lutesha regjistë të kishim pak audio nga komisioni për të dëgjuar edhe një herë çfarë ndodhi një ditë më parë. Ai vjen këtu në qelinë e burgut tani. Njoftoni, njoftoni policinë ta çojë të burgjeve, ta çojë tani. Ai zotria ti vjen të kërcënon deputetët. E kanë liruar që ishte orën 12, e kanë mbajtur peng këta. Dhe guxon, dhe guxon. Kjo është të hyjë në atë mënyrë në sallën e mbledhjeve të komisionit. Urgjent tash ti, njoftoni, mos urrini tani sekretaria. Mund ta njoftoni? Thrisni ata këtu. Kush e ti që hyn këtu? Kush e ti, mos di për jashtë, më kush e ti? Kush e ti që hyn këtu? Kush e ti që hyn këtu? Kush e ti që hyn këtu?